Jemi në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit dhe do të ndalemi tek tregu i karburanteve. Gjatë kësaj jave, çmimi i naftës në tregun vendas arriti një rekord të ri duke u shtrenjtuar me gati 5 deri në 7 lek për litër. Sot që flasim në një prej operatorëve më të mëdhenj në tregun e pakicës, çmimi i naftës arriti në 185 lek për litër dhe rrezikuar se kjo do të mund të ndiqet para edhe nga tregtarë të tjerë të pakicës në vend. Por nafta pra është produkti kryesor i aktivitetit ekonomik në vend dhe ne do të flasim tani me kryetarin e shoqatës Kofi Industrie, zotin Gjergj Buxhuku, lidhur me impaktin që ka në ekonomi, por edhe për faktin se Kofi Industrie ka bërë një propozim konkret pra për ngritjen e një enti regulator në këtë treg dhe çfarë mund të zgjidhë ky ent. Përshëndetje Gjergj. Përshëndetje. Gjergj, çfarë impakti po jep tek bizneset ky çmim kaq i shtrenjtë i karburantit në vendin tonë që duhet thën është më i shtrenjti mes vendeve të rajonit, por edhe më gjerë. E kemi thënë disa herë këtë fakt, në fakt. Po, natyrisht, çmimet e karburantit në Shqipëri, në fakt, nuk bëjmë vend të parë në rajon, po mund të jemi në rang botëror, që se bëhet krahasim relativ, gjithmonë flas në nivel botëror. Dhe kjo është, padyshim, një nga kostat më të mëdha që paguan ekonomia shqiptare, që paguan biznesi shqiptar dhe që paguan në fund-fundit qytetari shqiptar. Mund të themi pa frikë që kostot e larta të karburantit, shoqëruar me cilësinë shumë dobët të karburantit të qarkullim tregun shqiptar, janë ndër faktorët kryesor të cilët frenojnë rritjen e qëndrueshme të ekonomisë kombëtare. Pasojat kanë filluar të ndihen me kohë, në fakt rritja ka filluar që gjatë muajve të verës, me hapat shpejt, fakt është që në tregun shqiptar ndihet me njerë automatikisht ndihen rritjet e çmimeve në bursat ndërkombëtare të karburanteve, ndërkohë që uljet pasqyrohen me shumë vënesë dhe pasqyrohen në një nivel mjaft ulët. Pa pikërisht kjo mungesë elasticiteti i tregut shqiptar shkarkohet pastaj si kostot tek bizneset dhe te qytetarët shqiptar. Sigurt mos mjaftonte kjo. Në qoftë se do të themi që pasojat e krizës energjetike, pasoja kjo nuk ngelet për 31 janarin, por praktikisht bizneset shqiptare dhe qytetarët shqiptare kanë ndier këtë krizë që nga muaj shtator dhe aq më shumë tani që çmimet po afrojnë me shpejtësi drejt 200 lekë për litër. Çështja është Gjergj që operatorët e fushës thonë që tendenca është drejt rritjes edhe në tregjet ndërkombëtare dhe ky fakt pritet që çmimi i naftës të shkojë deri në 200 lekë për litër, pra 2000 lekë vjetra. Po, me këtë trend, në bazë të gjitha dhënave që vijnë edhe nga bursat ndërkombëtare, këtu duhet pasur parasysh edhe organizimin e tregut karburanteve në Shqipëri, që është organizim totalisht i shtrëmbëruar. Ne mund të rrezikojmë që çmimet të tekalojnë edhe atë nivel limit kufi që e përmendët juve, pra 200 lekë për litër. Flas për dizelin edhe për benzinën. Pikërisht ky është një problem, kjo është problematik shumë e madhe sepse e theksoj edhe një herë tjetër, do të rriten në mënyrë automatike të gjitha kostot e prodhimit dhe të shërbimeve vendore. Nga njëra anë, nga ana dytë do të zbrazen llogaritë dhe xhepat e qytetarëve shqiptarë dhe të biznesit shqiptar, duke futur vendin në një cikël të ri krize të realisht mjaft të rëndë. Gjergj, nëse do të shtohet kësaj krize edhe energjia elektrike, pastaj ju kuptoni vetë se në çfarë situatë është ndonjëherë. Gjergj, ju keni propozuar apo keni hedhur idenë e krijimit të një enti rregullator në tregun e karburanteve. Për çfarë nevojitet sipas jush një ent i tillë dhe çfarë zgjidhje do jepte ai këtij tregu? Kur në fund ditës është treg i lirë dhe çmimet nuk diktohen dot. E pikërisht kjo fjala e fundit është shkaku që ne kemi marrë prekohësh këtë nismë, sepse nuk kemi të bëjmë një treg të lirë të karburanteve. Kemi një treg të përqendruar dhe përqendrimi fillon edhe në drejtimin vertikal, pra duke filluar që nga porte, depozitat, shkarkimet, tregtia me shumicë, tregtia me pakicë kështu me radhë, edhe në nivel horizontal. Pra kemi të bëjmë me një treg jo të lirë, me një treg jo konkurencial, me një treg i cili karakterisohet nga kartelet, nga oligopolet, dhe fakti është ajo që ka thamë edhe më sipër.
rritjet në tregun ndërkombëtar të çmimit të karburanteve ndihen automatikisht në tregun shqiptar, ndërkohë që uljet praktikisht nuk ndihen ose ndihen me shumë vonesë dhe me një shkallë të ulët. Mjafton të shikosh këtë fakt, që kupton edhe një qytetar i thjeshtë, jo më institucionet aktuale qeveritare, ekzekutive dhe regulatore të tregut, për të kuptuar që ne nuk kemi të bëjmë një treg të lirë. Dhe me qëse s'kemi të bëjmë një treg të lirë, pikërisht këtu qëndron edhe thelbi i propozimit Konfindustrisë, që në fakt është një propozim i bërë me kohë, për të ndërtuar një end regulator të karburanteve, pra vetëm për karburantet. Sepse duhet përmendim edhe një fakt tjetër, Autoriteti i Konkurrencës ka dështuar plotësisht në kontrollin e tregut karburanteve. Fenomenet janë ato që i përmendëm, pra mungesë plotë elasticiteti dhe prani oligopolës dhe kartelesh. Kjo është një arsye shumë e madhe. E dyta që është shumë e rëndësishme për t'u theksuar, është që tregu karburanteve është treg strategjik, pra që ndikon në të gjithë kostot e shërbimeve dhe të mallrave të ekonomisë shqiptare dhe ul konkurrencën e vendit ton edhe në tregun e vendit, edhe në tregjet e jashtme me mallrat e shërbimeve të vendeve të tjera. E treta që unë mendoj që si të thuash është edhe thelbi i kërkesës son, është fakti që tregu i karburanteve jo vetëm është strategjik, por është tregu më i madh në ekonominë shqiptare, me një xhiro vjetore që kap 1.5 miliard dollar dhe i tejkalon absolutisht të gjitha tregjet e tjera. Mjafton të themi që tregu i energjisë elektrike është 600 milion dollar në vite normale, pra gati 2.7 herë më i vogël sa tregu i karburanteve, dhe ndërkohë që tregu i energjisë elektrike e ka endin e tje regulator, tregu i karburanteve që është 2.5, 3 herë më i madhë sa tregu i energjisë elektrike nuk e ka. Pasojat janë këto që përmendëm më sipër. Gjergj, po a kemi praktika të tilla të institucioneve të tilla në vendet e rajonit apo edhe më gjerë? Kujt i referohemi kur bëni propozime të kësaj natyre? Po, pa dyshim që i kemi, mjafton mos shkojmë shumë larg, mjafton të shkojmë në Maqedoninë fqinje, ku shqiptarët me shumicë vende mbushin makinat e tyre, ekziston tregu regulatori i karburanteve. Pra të gjithë karburantet e licencuara duhet licencohen nga enti regulatori i karburanteve dhe çmimi fundor do të vendoset vetëm kur ta miratoj enti regulatori i karburanteve në Maqedoni. Pra do funksionojnë gjashtë me entin regulator të energjisë elektrike, në më nuk është do ketë një ndryshim. Pra ky është shembulli më i afërt, ndërsa nëse do të flasim për shembujt e vendeve të tjera, ata e kanë zgjidhur edhe më lehtë se sa kjo, sepse aty kemi konkurrencë të lirë, kemi konkurrencë reale midis operatorëve në treg, plus kemi edhe prani të drejtë për drejtë operatorëve publik. Flas këtu në të gjitha vendet e zhvilluara, Itali, Gjermani, Francë, kudo, domethënë. Kjo është shumë e thjeshtë për të kuptuar, por në fakt për të zbatuar faktin tregon që të gjitha qeveritë shqiptare janë përkullur ndaj interesave të kompanive dhe të subjekteve të cilat kontrollojnë sot tregun e karburanteve. Pra, kjo është për të theksuar. Nga ana tjetër, shumë element për të çmuar edhe për të theksuar është fakti që përveç kostos, pra çmimit, neve kemi mbi të gjitha kemi cilësinë shumë të dobët karburanteve në qarkullim. Dhe kjo e bën. Jo, po është problem sepse ndikon drejt për drejt edhe në kosto. Patjetër. Pra përveç kostos së drejt për drejt mbi qytetarët dhe bizneset, cilësia e ulët e karburanteve është kosto për ekonominë në përgjithësi, për mjedisin, për shëndetësinë e kështu me radhë. Edhe për buxhetin e shtetit, njëkohësisht sepse kemi një kontraband masive që bëhet pikërisht me cilësinë e dobët të karburanteve. Zoti Buxhuku, faleminderit që ndat me mua këto opinione. Ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit. Nderuar miq, kemi mbritur në fund edhe për ditën e sotme. Ju falenderoj që më ndoqët. Bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, miru pafshim.